Tret plagosur, dy pritisirme në gjendën të rënd për jetën është bilanci aksidentit të ndodhur në autostradën Shkodër Hani Hotit pranë vendit të quajtur Ferma Alia në afërsi të Bajzës. Aksidenti rënd ka ndodhur rreth orës 22:20 ose dielës, përplasja mjetit tip Chrysler me targ A226HO me mjetin tip Land Rover me targ A381R ka qenë tetë fuqishme, duke u shkaktuar lëndime të rënda drejtuesve dhe pasagerit. Nga përplasja e automjeteve kanë marrë plagë të shumtë drejtuesi i automjetit Chrysler Kreshnik Tilaj 32 vjeç. Drejtuesi i automjetit Land Rover, Kanto Vushaj, 39 vjeç, si dhe pasagjeri Florian Lumaj, 27 vjeç, kanë qenë banorë të zonës të cilët i kanë ardhur në ndihmë personat plagosur, duke dërguar në urgjencën e Spitalit Rinal të Shkodrës. Sipas bluzave të bara, 32 vjeçari Tilaj dhe 27 vjeçari Lumaj ndodhen në gjendje kritike për jetën, ndërsa Kanto Vushaj është jashtë rrezikut për jetën. Grupi hetimor i cili mbriti në vendngjarje ka nisur hetimet për zbardhjen e shkaqeve të këtij aksidenti të rënd, ku nga kçyrja e vendit dhe të dhënat e para mësose shkak për veçpërcisje në lëvizje, ka qenë dhe mos respektimi rregullave të qarkullimit rrugor, si dhe mungesa e ndriçimit rrugor. Sipas policisë, godinja në mes dy automjeteve në momentin e parakalimit ka qenë mjaft e fortë, çka shkaktoi dhe plagosin e tre personave, dy prej të cilëve në gjendje kritike. Autostrada Shkodër-Hani Hoti vijon të mbetet një nga rrugët më problematike, përsa i përket numrit të lartë aksidenteve në qarkun e Shkodrës.